Коя ни отобера? Кой ни ги мира? Мисърът Ген Кости ви унивеци. Унем Хамза. Єнато лючту, гъто апес, сичеше ги ни пон титул. Аз Ферари, аз Ламбурзини, аз Порше, аз Ауди, по чташки не ме почка, по шкоим кадоле ме по, ташки не ме по ючка, по напред, мрандан гарож. Пърчет видео и дона, со ми лайка, со, футяни нумър. 53. 53 ми лайка, со дислайка. Ня. Ни ми дислайка, 53 ми лайка и дона. По им ранда, я да покширим чваркеру по напресни чту. Черни бенвен, черни катер фича ти кена. Ха, Хамза? Черен, еле, ни ауди. Черен Поршея чту, че тут будет тест. И Поршес, шум шпейт, по нато на мемор, кет фич. Фича по напечен неве. Кьо тест. И пари фичес. На крит гробин. Я саш на крит гробин. Я. Пред подновален пак чето. Те фича. Тя бой ми пимп. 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 Пимп фичес. Vehicle options. Repair. Menu custom. Wheels. Споко курфар ефекти. И кто? Се бонен пип. Ну по бон. Придут мен дали са се оту му рекорду. Канцел. Далю. Кошт. Кошт. Пече се вишту на шта? На шта на бона, примари. Кром. Фича хром, ей. А? А да ме бог голд. Хайд. Я. Чирим. Ох, графит. Че е долен. Мранда е. А ко ти куш? Приуве фича. Хо, схо. Че е гол, да? Я, сош. Подох се ке гол. Побързи. Е ком кромин. Е таш мби кром. Пивен ке он жир. Е да че та, че е голди. Голди е сари. Ха-ха. Тенка. По ме е кромин дек голд крейт. Че спонавим. Хич. Че ту че е до на милион. А? Кх, че е моторин бас? Тупуну. Моторин палиде. Windows. Повала палиде. Ю. Че нук е дини. Чка ошт. Фича. Уне пи утрагой пак. Кур punoj ke fiqa shumë, unë dzej ke, unë dalj ke. 999 kubik i ka pas. Punoj ke shumë, unë dalj ke, kur unë dalj ke, u dufshe mi aqel gipekin në bas, mi aqit një shtog, edhe që ashtu shpesh ki pas, ki pas mundësi me pa në përqytet. Fiqet me gipek aqel në bas, po kjo fiq është ekstra diqka, shumë shpejto ka shkon, që na këto do të testojmë, në një map të mirin, testi maj mirit të qita kohrave në glob, testi që su bo kur që shtu që, testi që e kina shtina një map, ku dëna mi testu kjeret, ku më thonë, i kina testu qëtë Audin që ka dështu, po nuk i kina testu në këtë map, pak kome nga bloku, diri so ku me dollë kjo map, po une ku me bo aty një prerje. Tash na vazhdojmë aty e kina bëho një prerje ku ka bloku. Apo shre qësh uqelë që ta shamza? Qësh uqelë? Do të me dit me gjithë tash na atru. Qëre kosht e kina bëho ad këtë map. Du me thonë në këtë map tash na pret. Test i maj madhi. Këtu i kena qëre i kena njerësit që e norme na po. Këtë testin e fiqës. Fiqës s'ko me mujtë me kalu këtë test. Se këtë test të përgjip. Ku në presin pëmp në për rrugë, në presin gurt në për rrugë, uj në për rrugë, me në shtit të poshte, të nejte, gjithë ka. Po na, po provoj me fiqë. A e gati jam za? Gati. Hajde tash. 3, 2, 1, nisja. Na e, unë e akum nisë. Qa ko testi parë, do të mund shu të poshte na.
që po të poshtë fiqa e përbaloj me një ere, këtu jonë do gurë. A mundet fiqa mund gjitë qëtu, po nuk gjitët po shkojmë kështu onash. Mos në mbet. Fiqa deri që tash, okej a del shumë mbanë, mirë. Qërë një gjampë, qëtu. Shumë mirë, e tash e kena ujnë edhe gurë. Këtu fiqa ko me dështu. Ha? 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 A, jo, i grëj. Kuuu, po shkojmë të shtenelte. Spodërzojt fiqe, nëtës. Spodërzojt. Shkojmë kështu. Kjo gjep, kjo nuk o fiq, ku kja rruga tash? Nas. E ja, mës dhut me dojnë në rrugë, po. Bra. Qërë kjo? Sherifi, unë betë këtu. A, qërë zëtë tia. Unë betë me gjipë, prit. Se ka garanë dhe kjo. Aaaa! A, ha, ha! A, garanë dhe kjo. O, më dalë. Qërë fiqa që është ta kalët gjitho. Qërë... Kjo policë. Kjo policë. Shkojmë. Qëfar test ja pëshe. Që është kina bloku njerëzë. Ko, kësi ma pa plët me bo adë në përru. Qërë këtu fiqa këto i kalën pa pik problemi. Këtë një më BMW, a? Ja, ajo video e tjetër, kjo veç tash për fiq, të na him me BMW, edhe me Audi edhe këtë kuku, full uj, kena edhe për shen. Shko, futja, s'ko me kalu fiqa, s'ko dhe fiqa. E kaloj! O, nuk e fel shumë e kaloj, rruj turista! Ik! Bravo! Që tu jena tash majtas edhe mund gjitë pak si përpjet edhe një urë drunit. Që të qajo ura atje, është fundi. A pëshe ura atje? Dimea? Po, fundi i kësaj mape. Që tash këto fiqa. Po në gjitë testin pekallon shumë të mirë. Ej, besoni se deri që tash që akom të prisht. Vesh që tu që synin një akom të zirë. Edhe kur zhë tjetër. Shkojmë u pep. Opa, fiq, o ka qartë e te. Are këtona. Bravo. Bravo, so kanale te. So kanale të kjo, nuk o normale. Jo, ati zorë. Qfar testi, pse ku duhet? Ati me kalio. Jo, ati s'po muj. Shkojmë. Me 53.000 likes, me 1.000 dislike-a. Shkojmë tash nuj. Aaaa. Nesë ju kujtuot këtu. Ju mbet me Audi, veç këtona e marrë. Po tash i kanë qitë do gurdë. Hajde, japi fiq. Japi, bo sunaj, bo sunaj, bo! Uuuu! Ja dulë në banë. Fiqa, shumir, veç e kom lo. Ikni ju dy. Bo së delni në rrugë. Që ku është fundi atje të ura. Po afrot, po fiqa. O, tu i thuj, të gjitha rekordet. Të gjitha. Që të gjitha. Ku tash? Mo. A, për një këtë një qërë mali. Në mali, vëlla. Po veç, a duhet posht? A duhet nel? Po im që tonë, na. Ty be divsha, ka jom tu hi. Di ka jom hi, keq. Sërë këtë, i ka tjenë, sërë këtë. A, a ty por shkët? Këtë, na. Qërë? Pa, pa, qërë, qërë. Qe, qe rruga, qe gjetëm. Ma, mos t'a bjerë poshtë, mos t'a bjerë. Qe, qe, e kalumë. Ta shë kena një urë drunit qëtu. Ere këtoj hojmë. Ku kjo fiqë? I thej, të gjitha rekordet. Edhe finishin e kena nëllë. Jena tu afru, po s'pesho. Ndoket se nuk shkrumë. Ku? Fiqa kjo. Ndoket se nuk shkrumë finish kër ka heqë. Veç aty të ura vim, edhe është fundi. Në do të një do është një hybrid atje. Ja, ja, kjo është test. Edhe këto finishi, që finish. Finish line ku po shkrun. Veç më zbjerë atje. Që, s'ko që ka mero, edhe që, tu të finito. Fiqa e kaloi këtë test. Shumir. Juve, nëse ju ka pëlqy që kjo video, test i fiqës, a dëna
në episodin tjetër me Fish, me ndalë trenin, kush përmenon dhe të bën koment aty, ha? Tenka s'mu në ndalë trenin, një Ficha. Tenka, ha? Ficha e nëllë. Edhe na, a mund dhe me këty mërë pishtuit kam za, oh. Qa po thu? Në kërshër t'i kam mëgjuj. Kjo këtësimi prej ures. Banzai! Mos këtë se një kur prej ures, shihim video në ardhshme!